ju çfar po bëni, zoti Baçi? Pra, çfar po shpresoni, çfar besoni se do të arrini me këtë mënyrë opozitarizmi? Sa rezultat ose çfar rezultati do t'i jap kjo? Patjetër do t'i jap rezultat. Mund t'ju sjell shembull fotografinë që ju e sollët të herës kaluar, ku ne jemi dakord ishte në vija të përgjithshme. Po, jo në vija të përgjithshme, e them dhe un, pa e them në kuptimin e mirë të fjalës, që u nis për ato si shkak shërbyen mohimi komisioneve hetimore parlamentare. Dhe pavarësisht arrogancës së kësaj majorance, e detyruam të turprohej duke mbledhur parlamentin dhe duke ndryshuar ligjin për komisionet hetimore parlamentare, se nuk e jipte dot komisioni hetimor parlamentar të drejtën tonë për të komanduar, se do dilin shumë zbuluar për shkelet që kishin bërë, por ndryshuan ligjin për komisionet hetimore parlamentare, e rregulluan atë sipas qefit dhe oreksit të tyre, që ne mos kishim ku të kapeshim, dhe i ngritëm dy komisione hetimore parlamentare, ku edhe me atë ligj që ata miratuan, përsëri u munduan ti sabotonin komisionet hetimore parlamentare, se dilin zbuluar shkelet e shumta që kishin bërë. Plus kësaj, vërtetuan dhe tjetrën me ankimimin që ne i bëmë në gjykatën kushtetuese, pam që ligji për komisionet hetimore parlamentare ishte ishte në shkeljet kushtetutës. Pra, vërtetuam. Ja, do të lutesha, vetëm një minutë. Vërtetuam që kjo majorancë ndërhyn në ndryshim ligjesh sa herë shikon të rrezikuar veten e vet përpara ligjit dhe përpara opozitës, dhe ndryshon ligjet, një lloj si qeveria e Enver Hoxhës në kohën e diktaturës, se edhe Enver Hoxha me ligj i dënonte, i pushkatonte, i internonte armiqtë e pushtetit të vet, siç i quante ai, pra bënte ligje dhe pastaj me anë të ligjit i dënonte. Të njëjtën gjë bën dhe Rama, dhe kur e shikon që ai ligj që ka ekzistues nuk i shërben në formën që e do Rama, me njëherë mbledh parlamentin me delet që kanë në parlament, një deputet që janë tashmë janë me sy mbyllur edhe me vesh të mbyllur, dhe prodhon një ligj tjetër për t'i kundërvën opozitës dhe për të realizuar qëllimet e veta. Por ne arritëm e pare punës ti dekonspironim dhe ti turpëronin në sytë e opinionit publik, edhe në sytë e opinionit ndërkombëtar, që ndryshuan ligjet për komisionet hetimore parlamentare për interesat të tyre, i morëm dy komisione hetimore parlamentare, i nxorëm zbuluar me shkele dhe abuzimet e shumta që kishin bërë. Pra, këtë kanë dorë të bëjë opozita, se ne s'mund të marrim tanke apo topa dhe të sulmojmë Ramën.